Pamje spektakolare ofroi mbërritja e flakës olimpike në kryeqytetin britanik Londër, që do të jetë pritësi i lorave olimpike që startojnë më 27 korrik. Flaka mbërriti me një helikopter të marinës mbretërore prej nga zbriti militar, një pjesëtar i forcave të saj në kullën e Londrës. Martin Williams, komandoja i marinës mbretërore, mbante flakën ndërsa qindra njerëz ndaluan për të shijuar këtë moment. Flaka ndezi më pas pishtarin olimpik që mbahej nga Kelly Holmes, e cila paraqaloi me të dhe ndaloi të bënte edhe fotografi. Përpara mbërritjes në Londër, policia arrestoi një 17-vjeçar që tentoi të vithte pishtarin nga një vajzë teksa kalonte në Gravesend, në juglindje të qytetit. Ceremonia zyrtare e startimit të lorave olimpike do të zhvillohet ditën e premte. Përgatitjet për lorat janë shoqëruar me shqetësimet për sigurinë, pasi një firmë private që siguronte rojat për ngjarje të tilla nuk mund të plotësonte numrin e 10.000 forcave të premtuara. Megjithatë, shefi i këtyre lojrave, Sebastian Coe, premtoi se siguria nuk do të jetë një problem, për shkak se qeveria ofroi 3500 trupa shtesë për të garantuar qetësinë.